Kevin Akthilla nuk i largohet fenomenit Big Brother, analizon banorët dhe ka dy fjalë për Iori Dellin. Muaj më parë, për shkak të dhunës fizike të përdorë brenda shtëpisë në Prime, nga Kevina drejt Luisit, vëllai i madh mori vendimin e skualifikimit të Kevinës nga shtëpia VIP. Që pas daljes së saj nga shtëpia, Kevina u distancua plotësisht nga daljet e saj publike, madje edhe nga rrjetet sociale. Së fundmi, Kevina ka bërë disa postime në Instastory në lidhje me disa nga banorët e shtëpisë VIP, ku njëri prej tyre është Iori. Kevina e ka treguar mbështetjen hapur ndaj saj, dhe për të, ajo është një nga banoret më me vlerë brenda shtëpisë. Pastaj kemi Iori Dellin, një super vajzë pozitive që s'ka pik lidhje me djallëzinë e lëpirësve Vërdall, edhe kërcimet dhe shakat që i bën me Luizin e të tjerë i ka 100% pa të keq, por thjesht kërcen qesh, los, kënaqet pas një synim të keq. Iori, je bukuria e asaj shtëpie, shkruan Kevina. Ngjarjet e krijuara brenda shtëpisë VIP janë në qendër të vëmendjes. Ndërkohë, pas një nominimi, Antoneta u largua ditën e shtunë, teksa edhe Olta hoqi dorë vetë, po atë ditë pasi mungonte shumë i biri. Ndërsa nga ana tjetër kanë qenë 4 banorë që kanë hyrë sërisht në shtëpi ku mes tyre ka qenë edhe Kiara. Në një debat me të, Kristi ju drejtua në një mënyrë jo të bukur.